thonë, kur si m'bo operacion veç fort ma kish thy herë mu bo, ha? Po thua? Po, bre, A provojna? Ha? Ja, pa i gare, po bëjmë shpa. Është shpirtin e nënës. Pse shkon kaq shumë laminati edhe botoksi në vitin 2018 kur s'isha besu? Po i shoqëro koleg që Shpendi, po na i leq ta botoksa, e sa i kanë do si. Haj zonë, haj se vesoja dham njonës dhe soke, hajde të përjoshta, se s'kem tima, hikani nej. Po Ti thej këtë qenë ta ti bëj. Zonë më zbaj gore të përjoshta, ti thej, ti thej, ja thej unë veti, hikani na, hajt. Po ne jashtë kesh, po më kthyn. U të kthejnë vallahi, normal që të kthejnë, se do në zezën të kthejnë sora. Po. Vallai të kthejnë. Kani. Po e motor? Unë nuk u prezentova, unë jam Teuta. Teuta, Teuta! Koleg! Ma pasha në nonës. U, Teut! E çka e kemi ndër kërtishin Teut? Çika të mizës. Kaj si kunata dokni kështu. A, çika të mizës. Hajt motër, hajt se kena shtash një pasjeta hesë. Ka dole, ka dole, obi që ky veni që të që po vinë, mu fry. Pse, kush ka? Po, është që ky vend po, e ti, e ti çka po të me po? Une, une kom ardhë këshut, une po du mu, mu bo si kur qëta vipat tonë, mu fry dhe une pak. Po edhe ti motër pas ke nevojë mu shpumpat pak një herë. Po të kallzoj, motër, ti pas ke nevojë mu shpumpat pak se me që trup me bo me shpërthy naj kun, naj darsëm. Unë 1000 metra katërori sa ka të tonë ranë, po të kallzoj drejt. Po ta kërzi një herë, si dinamit valla. Po shkishin ata dinamit e kërzita une. E kolla. Po, kur të që u krejt me holla, tap tap teshat në dalë mal. Që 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 vje që të kanë i humoriste në në knaq. Dhe për jashtë, motër se ka pacienta, hajt për jashtë. Ka dole, bre, ka dole. Hej, mos e ka, mos e ki fjalën më falë për botox? Po, dhe për qasë ishe? E ndëruar sini, a një mirë, familjen, ti vetë si je. Po kjo ka ka klos, famë. Përshëndetje, zonja Teuta, si jeni? E ju jeni fenomenal, i keni ardhë në një ordinancë fenomenale vetëm urdhrani. Kjo ka ka famë klos, koleg. Jo klos, kjo ka ka sallë, koleg, sallë arsimtarëve. E, po më ne ka ka rongë kështu. Po, po, 99, djetë e Fikria jo mot. Po? Fikria ka vogën mirë. Po, po, mirë, ka, mirë. Veç 99, Mirë. Po, 99. Ani, shka po do kështu me... Qështu, që une çka Naj... Po, po, ka, që qështu t'ju kallzoj. Une një herë po du për juve, me më qfry një herë krejt. Mos ta fry, po. Po? E mandej pak me mi fry. Pak buzë. Kush ti ka shpëmpot buzë? Po më kush ti ka... Pra me putha djalën e vllaut e ka pas ditëlindjen e e kish pas një rrëmoj së ngoj. Ti shpërtheja? Shumë që qëro ke qenë ke. Edhe, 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 hajde, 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 se kënaqa më shfa muhabeti po bëjshë me zbaj A bën, a bën më ju tregu doktor. Po, qështu? Unë po du një herë ju mu me më qfry. Po, tani, Krejt me më qfry, krejt, krejt, krejt. Si që themi ne me të Se gdhendë. me fry din ky. Ky për me fry është perfekt ky. E, mandej po du me mi fry. Po, të- po vallahi. Po. Që dy tri herë fryn atë. Fryme. Po vallahi. Po vallahi, tani. E, E? masi që të më qfryni mirë. Po, ky të qfryn. Po, mandej po du me mi fry. Pak buzë. Pak, Jo pak po shumë. mollzat, Po. po, pak dhe- mollzat. Hunën, hunën ata fryje, huna pak më orë si kështu. Jo, jo. Si të drejtat e banderit, pa pa Jo, pa. jo, jo, po dua shumë të mirë, të bukur, shumë Punën, të okej. mirë. Thot, ju sa pak mollzat me të Po fry, pak edhe buzë, pak dardhzat. Po, edhe dardhat. E këto blerore sa me të fshi këto? Po, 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 ka krejt ku ka nevojë. Mos tanin. Krejt. Gëm, këto s'pi ti fryna se kur tulesh ka mundësi më të shpërthy. Po, tash, jo dini ma mirë, se ju Mos jeni tanin. doktor. Mirë, shumë Një orë në ordinancën më të mirë, po të kallzoj drejt, edhe ma lirë s'ka kush ka 5000 euro. Po, ani, s'ka lidhje. Më fal, si kush po ki qef me të bë kështu më duk? A me të kallzu drejtën? Po drejt, Si Kadri Veseli, po du doktor. Ka të A të bëjmë si Fisnik Ismaili pak ma afër jetin? Ja, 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 se shkon shumë silikon. Ja me të të maru silikon me këlic, mos baj gore, e me shati me të nreqe. E nderuar vetëm urdhëroni. Jo, jo, të mërnoni, duhet një farë me mush, a i alergji, a ki, a ki një alergji kështu? Valla, në kam ballat, ne na plot shtëpinë e kena me sene, prej os dhe një gjë kejt, kur gjës na mungon. Kryt botox se pas kam rëna krejt kjo. Po, po, truni kështu bebe, ka klon. Zonjush, më fal, po thojmë alergjin barna, për shembull me ta dhënë në kësi, a del ndaj puçër, Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. A jo, do Ku gjë qa? Ja, krejt Po lëqin rregull. ka s'ki alergji? Ja, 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 ja. Kep han? Tonat, tonat. Pudër? Po, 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 po. Po. A ki kështu kur nalet rryma, a ki alergji kur të vjen rryma ua në sy kështu? Ja, ja. Jo, mirë. Mos e vet, mos e vet a han ai sen, se më fal, po thojmë alergjin barna, për shembull me ta dhënë në kësi, a del ndaj puçër, Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. A jo, do Ku gjë qa? Ja, krejt Po lëqin rregull. ka s'ki alergji? Ja, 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 ja. Kep han? Tonat, tonat. Pudër? Po, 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 po. Po. A ki kështu kur nalet rryma, a ki alergji kur të vjen rryma ua në sy kështu? Ja, ja. Jo, mirë. Mos e vet, mos e vet a han ai sen, se kjo po. Na mundëm me bani termin, ti mund të marrë mas një jave, për shembull, edhe me Po. hy. Ka dal, ka dal, ka dal. Më fal, pse a nuk po bëj ka soda? Po sot jem përgatit? Oj motër, kjo është operacion më i rëndë, nuk kam syneti. S'ka lidhje, nuk ka lidhje. Unë e përgatit jam. A i ki trener kat me veti? Ha? Mirë, motër urdhno. A je gati? Po, po, vetë na një dritat. Veç pak, veç pak, veç pak, veç pak të të Paret a i ki me veti? Si njeri s'na Po, ka ardhur, qysh hala. E mirë. Jo, mirë është, mo. Po, mirë, po. Po se që si njeri s'na ka ardhur. E, po, po, Hajde. e, okej. Gom, kur të hysh bë hopa. Hopa! E, bravo. A bon, shumë, Mirë është, shumë mirë, ha? Pa shash jetën e nonës, mirë është. E, na një dritat, tani. Më shumë. Mashallah, jolla pas ke qa pren kolegë që tash po të kallzoj drejt me maru edhe suxhuk. Ë, pja jep? A, po, me pi, po, koleg, me pi. Po, koleg, je Peter, po çka i me pi këto? koleg, pasha zoti, po. Ku është çelësi 13? 8 vet, që të ku. Që e pe, kape, që ato? Po ty, Koleg, 5 pisto? Mish, psho? Qërë 5 që 7, 7 po se ty madhe. këqyre çfarë trup? Ë. Mirë është. A e zuni? Po më doke që i po. Hej! Mirë A. është. Mirë është. Qysh ha? A po nina? Po, Që që A po? i pi? Jo, jo, koleg, kjo, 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 po ndoshta kam jam, jam me musht pi. 10. Ha? A e shkete 15? e, nanu, nanu. Ha. Kur të më zënë gjumi më lëmë se mos po narë. E s'me pije mos më shëllë poshtë familjen. Koleg, po më doke që u pije. U pi. Po më doke që u pije. Ku me të bre që je motra medicinale? Qu bre motër moje shto ashtu? Qu motër moje shto ashtu? Ti motër medicinale. Qu, quni mana pak, quni mana pak. Qashtu qu edhe ti motër që të moje shtu, ha, mirë është. Koleg, Urdhë. po shkojna me një premie jo shumë të fellë. Jo shumë të fellë, një premie mitake pilake rrupuke. Ma jep skalpurin. Për sa vjeç e do skalpirin? Ma jep skalperin? Ka dalë me koleg më së gut, ka dalë se pasha shpirtin e nonës, të zditë të këna me mojë që të se po të kënash ka ku, ku nënë. Koleg, Pjesa, pjesa barkore koka shumë vjamore. që pjesa, që pjesa barkore, pjesa barkore ka ka. Opa, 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 qile, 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 qile. Ah, Qërja maqinën e teshave, mrena. Koleg, gjaka? Gjak. Pret, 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 si janë oli gjakun me digitron. Hë? A ju nal? Po, me të kuqen alja. Jo, jo, mute më janë ola? Rujt janë oli mute. Mire, mire, nale qile që të Ama ti se pjesë. Valla bre paska hongë be ta hongë të drejtë kryet ha. Ha. Le ma këto. Ti që që pjesë gjuja ta nërë. Për të nalë Ti pak që këto, koleg. shtire 13, këto, koleg, ama, 13, koleg. le Çaja 13, dorë nal që të nërë sjetlën, Po. hiqa gjysën e nërë sjetlës, çashtu. Opa, shkmo. Mirë. Mo e ha çështë. A e mshelum? Jo, jo, s'kam mshel ti koleg. Rujesh pak ti hekullën të sanë ças ko nevojë. Që i kuj pas ka dhe xhelozi që të. Valla bre, pas ke kete varë, po të kallzoj me të kape me të lu basketball. Mashallah, pasha zotin, gjithçka pas ka qëre, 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 qëre. Po, shfami kuj pas ka dhe ty teze. Të nejt, dil, hej, hej, të shtrik, dil më për ati, për barke me zëmën hajgare. Koleg, losë u kalerë, se fort po të Koleg, mirë, ama, ama gjilponën, ama gjilponën. Mere? E, shtash ka me kep si marigona. Jo, gruaja jote, po kjo. Ashtu, ha, ashtu. Ashtu mirë, okej. O, koleg, ja ke pezorën e trash, ka me bo kjo. Pa budalli, ama skalperin.